Sinjalizimin e gjyqtarit Mentor Ajeti. Fillon takimi saktësisht në 16, ashtu dhe duelet të tjera pra. Ta shojmë çka do të ndodhë tani këtu. Goditja dhe për paksa të mposhtët portieri Ilir Avdyli Rina Meti tentoi këtu. Rasti parë, serios në kombinime të mira të lojtarëve të Malishevës. Etnik Brutja do të provoj goditjen. Bruti intervenon. Ardit Nika. Arkimi fort nga Li Majtolovia të dhe 1-0. Më duket se është autogol. Malisheva në përsi 29 minuta. Gabon tani Nika dhe ja rasti ideal për golin e dytë. Goditja Gazrolaj dhe 2-0. Brenda 2 minutave Prishtina pson 2 gola këtu. I 12 për top lojtarin e skuadrës së Malishevës dhe një Getri Caliu. Goditja nga Getri Caliu dhe shtylla shpëto skuadrën e Malishevës këtu. Avdyli dhe Limaj. Vonot atje Veliu dhe tani goditja këtu nga Sinan Kadiri, vetëm rjeta jashtme. Goditja direkte dhe intervenimi portierit Ardit Nika. Mjaft goditje fort ishte kjo. E rrezikshme pa përshtatshme, por shumë mirë reagon. Muja tani pasimit e Sobovalle, situatë rrezikshme, Sobovalle gjithë. Sobovalle dhe nuk ka penalti, çka bën tani këtu? Të shohim çka do të sjellë ky aksion i skuadrës së Prishtinës. Goditja këtu dhe 2-1. Minuta e 60, Sinan Kadiri realizon. Nuk pason si duhet të Halili dhe amundësia për Hazrolajn. Hazrolaj goditja, intervenimi nga Ardit Nika. Lëshon një rast shumë të mirë. Kryeziu atje Muja dhe Sobovalle afro 2-2. Realizon Sobovalle pas dobimit të topit nga ana e Ilir Avdylit dhe vendin e tretë dhe plasmanin në kualifikimet për Conference League.